Kjo është gjendja në të cilën ndodhet shkolla nënvjeçare në Bratosh të Malësisë së Madhe. Shkolla ndodhet tërësisht në gjendje të amortizuar dhe jashtë çdo kushti dhe standardi për zhvillimin e orëve të mësimit. Në të njëjtën kohë, drejtori i këtij institucioni nuk pranoi të prononcohej dhe të jepte një sqarim për problemin. Për më tepër, drejtoresha na kyçi edhe dyert e këtij institucioni. Shkolla nëndjeqare Paldodaj në fshatin Bratosh të njësisë administrative Kastrat në bashkinë Malësie Madhe ndodhë në gjënjë tërësisht amortizuar dhe pas një loj standardi për të zhvilluar një proces mesimor. Shkolla është padritare dhe që tje rezikon të shembe dita ditës, duke u kthyer në një kërcenim serios për këtë nxënës, pasi dëmtuam të kontaktoj me drejtoresh në këtë institucioni, shpresë Sanarkaj, e cilë ndodhe brenda ambjendeve të kësaj shkolle, kjo e fundit jo vetëm që nuk pranoj të prononcoj, por dhe i kyqi dyert të shkolles që ajo drejton dhe të drejten publike për të informuar televizion në Rëzafa. Banorët e zonës shprejnë se fëmijët e tyre bëjnë mesim me frikën se mos shkolla një ditë shembet. Kati i dytë, si që është Qardaku, janë të mojtë në të tëna me teren prej poshtë, edhe drasët janë kështu për me hinjë dhe janë në katëran prej poshtë, ku se si për, në klasin ku bërnë në djallim, kër bërnë mësim ashtë në klasin e tret, zysa e tavanit nuk ashtë aspak. Këte janë gjithat sakta. Unë i bëjë thire dhe dërishë. Nuk kemi asë në esë parti, për më hapë shkollën, për në poqenjë në shkollë, sepse aje nuk ka thmi këto, dhe nuk kam thmi në mi këto, dhe duha si thmi e mi tjenë, që si thmi e tjerë. Si bo me frajera dhe një tegull për me lujt, tegull atë bijin automatikisht mi kryet e thmive, janë të rezikë që më në gjdo moment. Edhe sipër, sikur poshtë, sikur sipër. Dhe i majë thirje, kryetarit bashkis, deputetit të vendi orë në zemër për këtë popull. Po se nërë mas dorët, sepse dhe në kena si thmin tonë për me qua, me shkollua, e për me i pasë më mishë sa një këgjën e si kena. Por jetesa jonë në ka bon për me jetu në këto kushte shumë shtira. Se prej të shpijeme, dhe jeton, një orë kam bon për më ardhë. Me shtash për fajnë e komunës, e për fajnë e lëhesis fshatit, tash e shëvetës një shkolla. Për shëvetë, sa marë me i thanë kuj se edukon fëmija këto. Se tanë din mi gjatë, kalohi, e se kanë pasi i fije dru më uze. Por te kalon pa ly e pa. Që rrethën e shkollës, a shini, meren në telekamër, rrethën e shkollës, e borën e shkollës. Gjinaf, për shpenzimet pakta. Ma shiko, kjo shkollë rrezikon mu shem. Kati dytë rrezikon mu shem komplet. Fëmijët, këta fëmijë për shemull, kur dhinë në shkollë, ashtë shumë e frikshme që me i futë në shkollë të fëmijë. Sepse rrezikon më shumë. Detyrohen njerëzit, nuk e shkollës, me lëshua venin këtu, me shkua në bajzën, qenë në vend atje ku ka shkollën a për fëmija, ku ka qenë ose me marrë dhe shpija me cira, me shkua dikun me jetua për me shkollua fëmijën. Atë e në dalin fëmija pa shkolluën, pa ashtu. Cira s'ka kopsht, për me dash dhe me mësua dhe, me alon pak e mësimin më për por, në të është vjenë si baktia këtu, kur s'ka kopsht as, dash, syve, shkolla të ramren. U kam bërë shkollën këto, se jam 39 vjeç. Në atë kohë kanë shkolla më mirë, vërë si kanë në kohën vërhurës. A kanë i qenë më herë më mirë, më të pasë lezet, këto aborje, mërën atje kofështet e me libra, me lafëse, me zonës. Në këtë shkollë bëjnë mesim mbi gjertin zënës e pavarësisht amortizimit, shkolla nuk një ndërhyre për vitesh nga bashkia Malësie Madhe, që duke se ka lënë harresë të plotë.